Kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia i është drejtuar me një letër zyrtare komunitetit ndërkombëtar, duke i kërkuar të monitorojnë seancën gjyqësore të 8 majit në gjykatën administrative, ku do të shqyrtohet nëse prokurori Olcdado është emëruar në mënyrë të lishme. Studio ligjore ndërkombëtare Kasowic ka publikuar të dhënën nga letra e Veliaj, ku ndër të tjera thuhet se prokurori që po heton kryebashkiakun nuk ka plotësuar kriteret e emërimit, si dhe nuk ka përfunduar shkollën e magjistraturës. Bazuar në këtë pretendim, kryetari i Bashkisë të Tiranës thotë se veprimet e tij si prokuror janë të pavlefshme. Kontestimi im ligjor nuk ka të bëjë vetëm me mua apo zotin Dado. Është një përpjekje për të siguruar që Republika jon të ndjek ligjin që rregullon emërimin e prokurorëve dhe për të korrigjuar çdo gabim në procesin e vettingut që rezulton në emërimin e kandidatëve të pakualifikuar. Në letër gjithashtu renditen edhe pasojat e emërimit të një prokurori të pakualifikuar, siç kryebashkiaku etiketon Olcdadon. Këtu sipas tij përfshihet paraburgimi i pacaktuar, aksesi i kufizuar tek avokati dhe provat dhe masat hetimore tepër të zgjeruara që prekin familjen dhe jetën personale të vet Veliajt. Hetimi penal ndaj kryebashkiakut të Tiranës, të arrestuar prej shkurtit 2025, ka marrë vëmendjen e shumë studiove ndërkombëtare të avokatisë ndaj dhe vet Veliaj. Kërkon që procedurat e ndjekura ndaj tij të amplifikohen në nivel ndërkombëtar.